Tani që erda ndonë me parë që gjysma e stories nuk janë postu. Sonte kish pas muzikë greke, live. Sorry për kretë niks të mi që janë fansat muzikës greke. Unë nuk e kam qef. I don't like it. I don't get it. Dhe pranda ishin gjithë ato story që unë thjesht po duroja nga zori. Se nuk është që janë fansat e muzikës greke në përgjithsi. Yes. Shqyri e dhe ndonë. E kam një kërkesë për juve. Graciano është halo atje te festa. Nuk është larg s'është përballë hotelit. Gjithsesi jena me ca miq këtu, kështu që për momentin është me ata. Kështu që ju që po shihni çit story, kush ka mundësi çani një mesazh dhe thuni që shko te xhira në bom ose le xhira vet.